Ne jemi goca, bështu si bomba, shmendim kretile. Dua ta nis këtë emision me një pyetje të drejtë për drejtë. Sa kohë është bërë pa folur me një çon? Wow. Filloj Kisiana. Të shajmë hallet ne doni prandaj, na preken tel aty. Unë jam bërë dhe e bukur, nuk u përgatita për këtë temë kaq vajtuese për mua. Pse nuk keni talking stage Kisiana? Unë se marr vesh të talking stage-in më mëdh. Në fakt, e ços marr vesh të talking Është stage faza çoj e të të fillimit. folur, Më falni nëse ndoshta duket pak e lasht në këto që do them, po kështu konceptoj unë. Apo ka ndryshuar shumë që nga koha shumë. Po ti Nejse. në çdo lloj momenti do e ka. Unë nuk kuptoj fare mirë talking stage. Okej. E di- Që do me thënë koha kur flet, Po, do të thënë ajo paralidhja si thua. Unë nuk marr vesh situationship. Ma shpjegoni ju me fjalë të thjeshta. Tani situationship. Po pa kaluar dhe situationship. E di si e mendoj unë talking stage? Është fix periudha përpara se ndodhi puthja. Jo, ka ndodhur puthja një sekondë. Si ka ndodhur mi? Po nëse je në talking stage, do thotë që ti ke dalë më shumë se 3 herë. Po, Më shumë se është me numër. Ai nuk ose të ka aty? kërkuar akoma të bëhesh e dashura. Po fal si. A ekziston akoma të kërkon? A ekziston një djalë që thotë do bësh e dashura ime? Nuk që kjo talking stage që thot ti, nuk do të thotë që do presesh derisa të puthesh. Më kupton? Jo, unë nuk thash do presësh, por unë mendoj që logjikisht deri aty duhet zgjas. Po, shiko, unë Jo, mendoj jo. me këto rregullat e reja që talking stage është deri te puthja, pastaj pas puthjes Fillon fillon situationship. Jo. Hajde Klana, po ti do të Situationship reja. zgjat derisa njerëzit Jo, shiko, Fillohen. zakonisht ndodh, është talking stage që ju po flisni, mund edhe të keni shkëmbyer ndonjë puthje, pastaj ai të thotë a do bëhesh e dashura ime. Po nuk të thot. Po të Flea, po kush të thon ku janë këta çuna që të thonë? Mi, na i tregove ne ku janë. Jo, okay, mos i tregoj. Por të thonë a do bëhesh e dashura ime dhe pastaj nëse ai është çun tamam, që thoshti është çun tamam, ajo vazhdon të quhet lidhje. Nëse ai vazhdon bën kështu lojra gjëra ose edhe ti bën kështu e lëvizshme, kthehet në situationship. Domethënë ti mund të jesh në relationship dhe pastaj kthehet në situationship. Më ngelet e çun tamam, aty ngela pjesën e si gjë. Unë mendoj që unë e shoh situationship që është as talking stage, pas marrëdhënie e mirëfillt. Pra është diçka në mes as mish as pesh. Unë Është as jeni të ndarë, as jeni të bashkuar, as jeni të lidhur. Të lidhur, po as Është një situatë e komplikuar. Unë mendoj që situationship e quan ai person që nuk e do atë lidhje. Po. Nuk Ai mendoj nuk e që do dyja atë palët lidhje? thonë ne tani jemi në një situationship edhe të shohim ne do lidhemi. Nuk mendoj që është gjithmonë njëra palë. Një palë e thotë Njëra palë që nuk është gati për commitment, Po. pra për kushtim. për lidhje, Po, për si se dhe effort. gocat e përdorin shumë këtë, jam në një Po se situationship. s'dohem as ato. Ka dhe goca që. Ndoshta e shohin që partneri i vet, domethënë që po dalin, po frekuentohen, nuk e Partneri ka potencial. Po, nuk e ka domethënë atë qasje ndaj asaj Pa. njësoj dhe normalisht që për të fshehur atë çfarë ndjen, do thuash që jam në një situationship, Ajo se ka ti japësh ndodhur? të drejtën. Keni qenë në një situationship? Jo, deri te situationship nuk kena shku, është si ajo memja me shkallët, talking stage, step back, talking stage, step back. Nuk ka. Është, unë kam qenë në situation. Edhe unë. Po, kam qenë në situationship se dhe është thjesht është tërhiqje mos e kput. Është kot, mi është kot. Kot, Është është kot. tërhiqje mos e Ka kput. vendosisht një emër për të të lënduar Edhe më shumë. më mirë po të lodhe truri të rish në situationship. Po ndaj mendoj mos e ndaj, u hut merrem me situationship 10 vjet. Hajde aty. O jemi, os jemi, nuk ka këtu të mesme. Dhe si jemi, asgjë nuk kemi, jo. Ta vazhdojmë pjesën tjetër? Ai do puthjet Për të kaluar talking stage. Kaloni tek ai doj puthe. Jo, Klea, po mua më surprizove vërtet që thua që ka çuna që pyesin a do bësh dashur. Po ka çuna që pyesin a do bësh e dashura ime? Të vinë dhe merr ka Bravo, çuna për tre çunat goca. që bravo për pyesin. çunat që pyesin. Të vinë edhe me unas premtuese. 3 goca, 20 e ca plus. Ring. Duke marrë këshilla nga Klea. 20 20 minus. minus. Më mirë këtë rininë e sotme. Nice, 20 minus me Bravo, 21 Klea, tani. bravo për Ma nxjerrni çunat. social këtë, nëse është vërtet kjo që thot Klea, që ka çuna akoma që thon do lidhemi bashkë, nuk lidhemi me asnjë nëse nuk më propozon me promise ring si është pyetja? A do Po lidhemi promise bashkë? ringu vjen gjatë lidhjes, vjen nga Ah, më hu gjatë. tashi. Zemër tani se promise Jo, jo. ringu është hapi, do të thënë ai po të premton ty dashurinë e vet. Nëna Me më unas merr- që në nëna fillim. më merr në telefon çdo fundjavë dhe më thotë të kishin ndonjë të re, jo i them unë. Po pse Do ti- shoh nëna. po Dhe jo, nëna ma ka ja. të drejtë. Po Por jo, unë ma tani ja. 5 muaj, 7 muaj. E jam 25 vjeçun.
Do me bo jetën para, ti kalamo. ti 5 muaj të duhen që ta njofësh atë Robin. Se 5. Po sa? E pa aftë jam unë. Po ta njofësh më shpirt. Pash 3 më duhen mua maksimumi. Bash një gocë, kishte folur një huaj dhe thoshte tani e tutje, unë lidhet e mia do t'i kem kështu njohjet. Do kalojmë një herë martesë, pastaj njohje, pastaj situationship dhe pastaj talking stage, që gjëja të funksionojë, se ndryshe Kush është ngjyrat e preferuar deri në fund? po. Pas kam kishte ndarë kryer hallët, qëndron. Unë kam ndar mendjen që deri sa të jem e sigurt për mashkullin që kam në krah, askush nuk do ta marrë vesh që un kam një mashkull në krah. Derisa të martohem, do thënë Bravo, Klea. Finally she I grew said up. yes. She grew up. I said Jemi yes. shumë të Edhe kur ta lumtura hedhësh për do ty. thotë që ai ka Vitin duruar tjetër, dhe ka I kaluar said shumë. yes. Unë në fakt, po ne na doli edhe tek Unaza që do martohemi këtë vit, por jam kurioze të di kush është Okej, ai unë nuk dua t'i mashkull. kthehem kësaj teme. Kush është ai mashkull që do duroj tekat e mia? Kam qenë në vit 3 gjimnaz, mund të kem qenë dhe po flisja me një çun. Okej. Po flisja me një çun. Edhe, okay, lam të dalim edhe ikem te një kafe aty afër shkollës time. E shofu këtë. Tash o zoti inshallah nuk është ky. Mos më thuaj që ishte ai. Unë jam 1.70 e O gjatë. bo dhe ti këtë Unë jam 1.70 e gjatë. Ai ishte 1.65? 1.60. Ai ishte gjatë sa Kristo. Një sekond, jam 1.65. U futëm- Mos e kalo personale, nuk Ishte them. frikshme. Sa duhet themi unë dhe Kesian? Ndryshe nga Crystal, unë nuk i shkruajt ai që ti them. E bëre ghost? I kam bërë një super ghost. Jo. Po unë jam Me dolët e tema ime jam preferuar. nona e ghosting. Edhe unë. O Klea për a gjej një justifikim tani. Qa justifikimi me të thjesht ai po më shifte kështu, a E po si ka kupton? mundësi që gjatësia është kaq turn off? Do të Po, thënë, është me të normal, drejtën. Unë nuk kam problem që qose për shembull mashkulli im është i gjatë sa unë, se unë jam e gjatë, a kupton? Po. Ose pak fare më i gjatë sa unë. Po nuk mund të jetë më i shkurtër se unë. Jo, sa se i merr qose ka unë- shanse. Unë kur Po. vesh taka jam 1.80. Nuk Po. ai i bie të jetë shumë më i shkurtër se unë, a kupton? Po, e vërtet. Nisë se më dole dhe tema ime preferuar që është Ghosting. është hobby im, sport im që më bëj në kohë të lirë. Unë nuk bëj të ghost, nuk e di pse. Kam shumë të vështirë. Seriozisht i shpjegon? Do të thonë një arsye ti? Jo, unë tentoj, po ndonjëherë se s'e them atë fjalën, po e knaq më shumë. Do të thënë e bëj më keq. Duke tentuar Po, që e të kuptoj. shpjegohem, ndonjëherë e bëj më keq. Po e 10 më shumë, po. Faleminderit Ema. Po nuk di, nuk mund të bëj un ghost. Edhe te ky rasti që thash, unë ja thash aty pavarësisht se tash arsye tjetër. Unë kur shoh 2-3 gjëra, do të thënë tolerimi im, unë hap një listë pro dhe kundra, dhe tolerimi im unë të kaloj deri në 3 kundër, kupton? Ti ke red flags dhe Po, dhe nëse kalon 2, 2.5, 3 pajçerek 3, Ghost. Po si, më fal, çfarë bën? Nuk i kthem në përgjigje kur. Po po si kthej, kthej, me shumë e përgjigje të thjeshtë. rri, unë tani ti shpjegoj, ti arsyetoj, një njeri i rritur kupton që shkon diçka ka dhe. Unë mendoj që është shumë disrespectful të bësh ghost. Më mirë jepi një arsye që qoftë arsyeja më idiote në botë. Po nëse ai është 10 cm më i shkurtër se ti? O Klea, të lutem, se Ç'a ti thuash? Bëj Ema, ghost. Ti si mendon? Është shumë normale të bësh ghost. Bravo Ema. Toksikja tjetër. Jo, s'është gjendje toksike, thjesht është normale, sepse kur të pëlqen dikush nuk e pse jep shpjegime. Thjesht e Pra ti largon. thua dhe- që ai do ta kuptoj vet. Po, do ta kuptoj. Unë për shembull më ka ndodhur një si thuhet failed Talking stage, o zoti madh, se ka me dhe këta emra. anglishten më. Edhe më ka ndodhur për shembull që kur e ke një crush në distancë, që ai jeton larg dhe ti jeton Dashuri platonike. Po, dhe ti thjesht shkruan gjithë kohës, shkruan, saqë i keni konsumuar gjitha muhabetet dhe kur vjen momenti që të dalësh, nuk del dot se ç'a do flisni, kupton? Dhe thjesht përfundon historia Edhe aty. i bëre ghosti këtu ti? Po, nuk i fola më kurr. Po ka shumë pas ke fol me atë. folja me kuptova Ka në- shumë pas ke Po, fol. e kuptova në mesazhe që s'ishte tipi im, edhe thash më mirë S'ishte heq, tipi im. më mirë të heq dorë tani se sa të dal kot, konsumohen. Po, e di çfarë të dhëm me më muhabete. Se ndodhe me thënë kur të bëjnë ghost të tjerët. Po. Aty është pak Se di. tërë. Po aty është Po Na nga kanë që bërë, bëj na kanë vetë, bërë. e mirë kuptoj dhe anën tjetër. Jo, edhe po në mua kam fillim bërë ishte pak e ghost, edhe kam vështirë. ju kuptuar, kam thënë, okay, ka pasur arsye tjera, jo sepse s'm kam pëlqyer se normalisht si mos më të pëlqesh një diva, por thjesht ka ndodhur që ka pasur Jo, dhe hahet mua më veta. kanë bërë, por nuk e kam mirë kuptuar. Aman o Kristo Asu nuk e kuptoj, tani, për sa sotin. nerva ke të rish ti shpjegosh Po sepse, botit. po mirë, unë kur nuk e bëj, pse duhet ta bëj ai? Bile se kam parë personin në rrugë dhe i kam thënë, "Hi, më kam bërë mos jeni." Mirë se tash për t'i fal në rrugë. Nejse, se cili ka mendjen e vet, bën apo jo ghost, mirë kupton apo jo, siç ne kemi dhe mend tona dhe kreativitetin ton që ç'a nuk bëjmë javë për javë. E shohim ç'a kemi për këtë javë? E shohim.